Por Vučić nuk mund të flasë me retorikën e Vladimir Putin, e para se nuk ka kapacitetet që ka Rusia, nuk ka pozicionin që ka Rusia dhe nuk ka përballë një Ukrainë, por ka një vend si Kosova, ku aty ajo është në mbrojtjen e trupave të NATO-s, është rrethuar nga vende anëtare të NATO-s dhe mund të ketë një konflikt të drejtë për drejtë me një prej vendeve anëtare të NATO-s. Pikrisht. Tu të një ndërlidhët aja qështja të ati projektit 5.000. Pra, është një projekt të cilën tani më në 2023-ën, në janar të 2023-ën, ka proklamuar vetë presidenti Vučić në një nga konferencat e ti të famshme, pran Ministrisë e Mbrojtjes së Shtetit të Serbisë, ku do të investojnë bi 100 milion euro në drejtim të ngritjes së kapacitetit të saj të batalionit operacional special, pra 5.000 trupa njësisë komando të cili ka në synim që dhe në fillim të 2025, pra gjatë 2023-2024 kemi fatë një avancim të këti formacionit, dhe që krahas kësot do të kemi edhe bazat e reja ushtarake, që do t'i kene në dispozicion trupa prej 5.000 pjestarë. Paralelisht me këto, Esmeralda, ka zhvilluar Serbia edhe një avancim teknologjik, pra është modernizuar me çështet infrastrukturore në kontekstin edhe të droneve. Tani më është duke prodhuar edhe dronë të veta ku në dispozicionin e asoj që ka dihet në bazë informacioneve gjysmë publike, janë mbi 2.000 dronë dekeprurës të cilët tani më i kanë në dispozicion shteti Serbisë dhe që në bazë të kësaj mund të aludohet dhe konkludohet që Serbia 5.000 trupas të njësisë komando në proporcion i bjen 5 me 15.000.